Në thë dhjerë. Atëherë, në kuriumi që shikojmë është moketi një sirimi të gjamisë e profetit në Medine, e cili pamje e tje ka nga tu fillim, dhe po që bambi i shenë Medine ka një hapsi, ka një rrëdjep kushe, të është dëtimi më komod që vëzitarë të minë, dhe të afroan hecë në kam, dhe për nështë të me para relieve të është përshorë që shikohet, në kohë që në gjemi në profet të aktualis fanit 2 milion njërës faktin, dhe mos për bajrame, apo për ditë të haqit dhe ka vizitorë të shumë. Përshish kjo këtu për para që shikohemi është të gjemi e vjetë e profetit, ubja e shikohet në këtë të poshtë vjetë barë e profetit Aleja Sallatu Selam, dhe 2 minarët janë 2 minarët simbolikët të dërtuara në epokën e Osmanlive. Kjo është pjesa bukur që ka të kupet, në kohë që zgjerimi i qapës, pra kemi dy hapësire të hapura që përgjithësisht ato zbukurohen me çadër për hapën kur vjen dielli para ditës dhe mbyet kur vjen nata. Dhe kjo pjesa tjetër pastaj e zhvillimit qapës, ambani e Medinës, djathtës dhe matës saj, dhe po që ka le të themi në perspektivë sipër thuhet që do të përfshihet edhe kjo në zhvillim për të bërë me 4 buta apo me 4 drejt para nga kontingjenti i Xhivit apo numri i vizitorëve. Përgjithësisht hotelit janë vendosur edhe afër xhamisë profetit Ali sallallahu alajhi wasallam, dhe kemi me 35 parte deri para marrë dhe jemi shumë hapë me leje zotë. Shumë, shumë, shumë. Në një shumë, shumë, shumë.